Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit për të nisur një javë të re, 18 tetor sot 2021. Mirëmëngjes Sibo. Mirëmëngjesi të gjithëve, ju që po na ndiqni drejt përse drejtin në ABC-n e mëngjesit. Mrekulli, këto template-et kanë filluar të funksionojnë. Wow. Po pra. Se kështu e ke hapur programin identik kështu, më kujtohet edhe në datën 12 shtator. Njësoj, po, po, po. S'kishte diçka ndryshe? Jo. Ndoshta gërsheti, ndoshta. Oh, gërsheti. Po të bërë një shot e galica e vërtet. Në rregull, në rregull. Mi mëngjes, Bora. Mëngjes, Kili. Tërmet, dje? Po tërmet. Po nuk ishte tërmet, ja. Ishin satelitet e... A, ishin satelitet, sepse unë me Matilden s'kemi marrë vesh gjë, apo jo? Po sepse ju e keni shprehur qartë të përshtypjen për kryeministrin, ne të tjerët e kemi evidentuar dhe kemi ndjerë tërmetin, sepse një premtim i tillë i mbajtur për satelitin. Për dëshimin e satelitëve. U lëshua Albania. A, po ata që kanë thënë, ne nuk na e ndjen. Po. Faleminderit Sibora. Jap se nuk e ndjen tërmetin ditën e djeshme. Po ska qenë 4.5 i shkallës së Richter, gjë që do të thotë që duhet ta kishim ndjer. Po pse nuk e ndjeva unë me Matilden? E, pra Matilda. Mos nuk në këmbë apo ska lidhje? Ndoshta në të vegjlit që kemi në shtëpi janë tërmetë, domethënë se s'ka mundësi, domethënë. Po, ai ime ka fjet në ator. Ja, ka fjet në ator. S'ka ndjer. Jo, ne po shihnim ndeshjen edhe duket ta ka qenë çasti broritjes. Ndoshta. Dhe çfarë ore ka rënë tërmeti? 10 e pak. Fiks. Në atë moment. Po, ti bëjmë ti regjive, erdi sezoni, i vish një pijamat më të mira që ndodhe në shtëpi për çdo rast. Dhe mbani ato papuqet janë në modë me jo, për mendimin tim, për njerëzit që kanë shumë ftohtë si puna ime, për shembull, vishni çorape leshi se i keni dhe si shapka. A, kupton, mrekulli. Ja, shë pra njeriu e hap televizorin tek ABC dhe në orën 7:04 minuta merr këshilla praktike. Si duhet të reagojmë? Madje unë them që tek çorapet e leshit fusni dhe Chelsea-n rezervë të shtëpisë, do. Jo, duhet Chelsea makinen, kapiten domata ja. Dhe një batanie për shpejtësi. Po, pra, duhet të kesh një set, mos haro Chelsea makinen, se atje do flesh 4 ditë deri në 6, do. Ju zbritet poshtë nga shtëpia jo. Jo, në rregull, në rregull. Po prisin të radhës. Zbritet shumë. Zbritën, a? Pallati im. A, zbritën. Aty e more veshti që diçka ka ndodhur. Telefoni. Jo, ndoshta kanë zbritur dhe ata të mitë, por i kanë kërku Green Pass-in dhe është janë fitur lartë. Ju e dini që duhet vaksinohen, apo ja? Po. Jeni, nuk i kam pyetur, jeni vaksinuar? Jo. Unë pa, kështu që. Okej. Jo. Unë sa e kam kaluar. Do me thënë... Kësu funksionon për gjithë ata, ti e pro vaksinimi, po pro vaksinimi, po pse, a je vaksinuar, jo, po pse, sa e kam kaluar, edhe, po presa të të kaloja fati në mënyrë që të bëj vaksin. Do me thënë, në këtë studio vetëm unë me Matilden, që nuk e mindjerë tërmetin e vaksinuar. E këptua t'lidhe. Po. Tani kam betur vetëm vendosim atë monedën këtu dhe jemi në rregull. Me gjitha të njerëzit duhet vaksinohen, pa dyshim, nuk me këtë rast ai që vaksinohet ndihmon dhe tjetrin për të mos u infektuar, por ne nuk i themi gjërat aq bukur saç mund i thot Lalieri. Sigurisht. Lalieri dhe vaksina. Në qofë se nuk shkon Muhamedi ke Mali, do shkoj Mali ke Muhamedi. Po që Mali dhe Muhamedi do të takon kësë diskutohet. Cili është kë? Artisti. Që Robi do të takoj vaksinatorin dhe do vim në shpitja bëjmë vaksinën, kjo asë nuk diskutohet. Stop. Këthe edhe një shiritin nga fillimi. Do vim në shpitja bëjmë vaksinën, kjo asë nuk diskutohet. Që më shë e shumë? Apo do të të gjësh edhe njerë? Mose, pa nuk më banë zemë. Vaksinatori. Mi mëngjes, Muhamet Veliu. I them, do të bëjt disa ecje, do të ngjitet në malë, do më thënë, apo jo. Po, që të takoj malin. A di që Muhamet Veliu në ke kolegë? Për të këj komiteti i prinderve të rinjë? Jo, nuk flej gjumë, asa i nabë, do më thënë, pra, ka filluar torturë. Me gjitha, nuk e dhja që në qofë se Muhameti nuk shkon të Mali, Mali shkon të Muhameti, e këshu me radhë. Po, Top Channel-i, ku shkon? Kua. Në regull, në regull.
Tani, me të vërtet, jemi 3-2 për çështje vaksinash, por jemi gati të gjithë me një urit e dura për të vozitur, për t'i dhënë makinën. O, këtu është fusha jonë. Në, këtu është fusha. Edhe tje, Romina, pa tjetë fusha jote. Të them si Borës ja gërvishta pak makinën sot? Kënja kërështë e më kjojtë? Kënja kërështë e më live që mos ndonë? Sibo, pak farë, Sibo. Në është shumë pak, shumë pak. Ti, Bora? Nuk e kam kërvishtë. Jo, jep makines apo jo e kam kërvishtë? Po, jep. Ty, Eugenit e kam suar makinen? Në fillim, po. Në fillim, po. Dhe nuk e di pse burat e marim për si për këtë gjedë. Ishte rezultat e sukses. Ama dhe burat janë të parë që dorëzohen për këtë gjë. Po mirë, po pse nuk i lënë gratë në fatin e tyre? Se mund të shillojnë pasagjer një ditë. Fati mund të jetë poshturës. Ose me një rrotë në puset. Në ka plot e plot gjerë. Ose që mos paguajë makinën ose dëmet e makinës. Okej, dhe më të janë gjitha sakrifica burërore që ne i bëjmë, po thuaj, për ditë, por askush nuk në e shkrua në librin e pozitiviteteve që kemi. Dëmën, është një liber i trash, për që ka vetëm një faqe të shkruar. Ku është titulli. Këtu mund të kishim nisur një faqe të ndryshme. Ju i bëni gjithë të të mira, por i bëni për hirë të... Të ndjekë. O zotë, sa emocionuar që jam, më në fund të mësoj si t'i japë kësaj gjëje. Tani do mi shpjegosh pak që janë këto këtu? Po, shpjegë. A i në kraun e majtë është freksion. Këto në mes janë frena. Pa? Kurse këtu në kraun e djath është gazi. Po t'i shtypë këto të treja bashkë njëherë shumë, që bëhet si përfundim? Bëhet screenshot. Më mirë t'i e kemë suar vetë. Shumë e dore. Baba, unë në makinë jam autodidakt. Urime njërë për bashkimin që keni mes me njërë tjene. Për konfliktin e sa po hapër. Jo, nuk është konflikt, të thjeshtë për putën i detë. Do ma paguaj dëmë, do qëmë të mekaniku. Do da qëmë të mekaniku, do shohë i dëmin. Zekonisht mekaniku nuk ka që ati bëjt të neqes. Do da qësh të të neqe gjiu, ose la marinisti. Dhe mekaniku është në regë. Jo, mund të ketë rënditur. Pse nuk ketë se me parimin e mirë një orë të dritan shakoqës? Cili është? Para disa vjetësh, a i përdorte një makinë, po e kishte të gërvishur në gjitha anët, të vrarë, etjera. Dhe e ndaloj, sepse do më përshëndese, i thash, shako, që ke këtë makinë? Qa duhet ty, tha, unë e shof nga brënda, ti e shef ka jashta. Mua s'më intereson fare, kjo po unë, tha dhe. Pra ndaj, me kjera fjalla, ju urojmë suksese në garën për të bërë presidenti Federatës Shqiptare të Futbolit. Do të intervistojmë shakon, kur të vijë dita, apo jo? O, na vjen dita, o edhe neve. Mos je me shakon ti? Ku jam me shakon? E, më mirë më thashtë. Më thoni pa kandidaturat, që të dikët të zgjedh. Êshtë shako dhe Armando Duka? Dë. Ida Beleri. Oke, tre. Albin Ako nuk e di e ka e vrapër, por do të shohim në rrugës. Nejse, tani, gjatë ditë fundi avës, unë kam uthtuar, juve nuk e di, u keni uthtuar, apo jo? Ti ke uthtuar. Po, po, nga kushina në tualet. Vërë se si është konceptu stimi. Por, është ahim, ja, nëjse, kur qohesh herët në mbjes, kur je pasagjerve, që anërrisht, edhe mund të të zë gjumi, apo jo? Kur je pasagjerve. Flej gjumi? është e tole, ua, unë dhe gërhas, kur jo, kësha fejnë. Nga rehatia në makinë. Nga makinë, nga makinë, po, po, po. Letë shojmë një rastë ku njerëzit janë të pamëshirëshëm. Fiona dhe Shodesu. Mrekulli, mrekulli. Po pse duhet cilëm i këshumë një tjetër? Po pra ndaj janë mishtë për këto situatë. Po pra, po. Për kujtime. E të meshme. A i mund tishtë e përshomë ka i datë për të fejuar. Dhe më kërë parë me të lojë mënyre. Dhe më më të... Ajo është, ajo është realitet e morë zotri. E, kuptoj. Dikush gërhet, dikush fle në formë të tijë. Vëndaj, kur t'jesh afer fejesës, nuk duhet të zërgjumi në makinë. A, në makinë. Në basë martes e bëqa duhesh për staj, por duhet a kesh parasysh që ka ca regula familja, për shëmbull, se ne dalim dhe herët. I fik një dritat? Me dy mëndë. Jo.
jo vetëm. Aq herë sa dalim ne kthehemi. Na ka ardhur një email që të shtëpia Borës ka nisur diskoteka, domethënë. Jo vetëm drita, po një ditë kisha lënë me të vërtet hekurin vënë. Jo. Nuk kjo është e rrezikshme. Shumë rrezikshme. Nuk e di herë e parë që më ndodhte në jetën time, edhe pse dyshimet kanë qenë herë pas here sa ishte zbritja shka. Te kam mençur apo jo? Por shë, po, ditën e njëjtë Bora një ditë kishte lënë hekurin në prizë dhe ishte me Eugjinin, edhe i thotë: "Bo Eugjin, kam lënë hekurin në prizë, do na dish çdo gjë." Pa më rakthe Eugjini se kam lënë gjitha çezmat hapur. Kompensohet. Ja, syri fsheti i shtëpisë. Ja, të shohim se si reagohet kur e lë hekurin në prizë. Kjo ishte një zgjidhje shumë e mirë, do të bëjmë foto. Është metodë shumë e mirë. Po. Patjetër, patjetër. Imagjino ti bën fotot dhe ai thotë s'ke memorie mjaftueshme. Po të shkon mendja. Nëse. Pse nuk i vazhdon ti titujt kryesor të gazetave sot edhe në vijim? Sot e përgjithmonë. Po, dhe pastaj deri sa Romina të ndaj. Po, dhe pastaj Romina bën fleshin informativ. Pastaj ju bëni. Ne tjerë vazhdojmë jetën. Do pastaj ju bëni. Një bisedë me zonjën Anira Gjoni, cila është përfaqësuesja e Igjeumit. Tasim për tërmetin dhe kështu me radhë dhe po kështu bëni edhe intervistën me Edi Topin. Po ti çdo bësh? Unë ti i thash. Që është drejtori i festivalit Dea Festival. Tregoj diçka në lidhje me këtë. Ti do ikësh tani, ta babai djemve, ti do presësh drut. Ti i madhi, ti i vogli do shkosh do korrësh në art. Ti filani i daj caktoj gjithë nga një punë. Po ti baba tha çdo bësh ta. Unë do kpus qafën me drejt dasme. Normale, normale. Atë. Më vonë pastaj do të kemi të ftuarit Van Tahirin. Po. I njërë ndyshe si Riki, a i është heroj i njerëzve të humbur, i personave të humbur, jo vetëm tashmë në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Ka qënë një ish ushtarak i UÇK-s, ish policë, a i sot vazhdojnë edhe një jetë për të gjitha rezultatet, ose për të gjitha heroizmat që a i ka bërë. Marim rastin e shumë dëgjuar për folur të djali 2-vjeçar të humbur në malet e Kosovës, ka qënë vetë Litvania ishe ka gjithër, sigurisht edhe me kolegët e tjerë, të një zonje që... Në që të humi fëmija 2 vjeqë malë? Po, ka qënë ma dje alarmi që është ngritur edhe është diskutuar që mund të ishte rëmbyër, mund të ishte ma njërës, por që a i u gjithë në malë. Dhe shumë raset tjera në fakt, dhe sot do vidu nga të regoj për të gjitha këto situata, për emrin e madhë që a i ka jo vetëm në Kosovë, dhe sigurisht që është bëri madhë dhe një videoklipi më të rishë nga dalë në treg, i Dafina Zeqiri dhe MC Krishës. Qitë edhe kemi për ta parë. Pa, dhe ka shumë. Ndërsa, Romina nga gjetu një talente të rejtë. Bora, në fakt. Bora. Ashtë talente. Jo, i kemi gjetur të dyta. Është Amelia. Amelia Toskaj. Amelia tha do vi aty dhe do t'ju pushoj nga puna, sepse është periudha ime që të prezantoj në televizion. Sepse i kam të gjitha, ditë këndoj, ditë aktroj, ditë prezantoj. Po që ka gjetur... Në i pension për jetë që marim në pasaj, apo? I paska gjetur ditën, unë them do me që deri në këtë pik të emisionit nuk kam që atë bëjnë në studio. A që më tepe që i vjen dhe Amelia, apo jo? Amelia dhe do këndoj, sot? Si shmja, Amelia ka fituar dhe çmimin në Serbi, çmimin e dytë. Mrekulli. Pastaj, sot është e hënë dhe do flasim për nutricionizmin. Po, dhe do të kemi mjekën nutricioniste në Albana Daka, e cila sot do të flasi për një regjim detox për të smurët ose për ata persona që kanë probleme me mëlçin. Duhet të kenë një regjim të saktuar dhe Albana do të nga të regoj nga e hëna deri të djelen një regjim detox për persona që kanë probleme me mëlçin. Dhe në kuzhinë do tjetë shefja e kuzhinë së Doninga Shahini, e cila edhe ajo do të prezentoj ose do t'japë sot një regjim një ditor të personave që kanë probleme me mëlçin në të një ditët të saktuar. Që do jetë më njësi me një... Po në kuzhinë do jetë edhe Alban Musa, apo? Po, edhe Alban sigurisht. I cili vazhdojnë qdo të hëmë, bënë sigur ka probleme me mëlçin dhe ha. Dhe sot do e të regoj akoma më shumë që tjetë edhe, sepse në më njësi do kemi një smoothie, për drek do kemi një salat
legumesh. Jo, sallata e legumeve është për darkë dhe kjo ishte shumë interesante. E di pse të ndërpreva se e pash ja vodha sot atë te montazhi. Që është një miks, domethënë fasulja e kuqe, fasulja e madhe, domethënë një miks dhe është shumë interesante. Prandaj kjo fasulja kubar, edhe fasulja që është krijuar që ndjen nga tërmeti. Ah, po, kemi frikën, i çmendja, nuk ishte dorë nga tërmet. Gosa do prisni këtu të gjitha, derisa të lidhemi me i gjeumin. Ndërkohë që pastaj Albani do shesi, do blej, do marrë me qira prona nga më të ndryshmet. Tani, si ka ndikuar kriza energjetike edhe tek pasuritë ose pronat e paluajtshme? Është një temë, besoj se të gjithëve na intereson të dimë se si ka ndikuar, a janë rritur çmimet, si vazhdon të jetë tregu i pronave të paluajtshme. Do të kemi një diskutim me Armand Shkëmbin, me dy ekspertë imobiliar dhe Astrid Fadilin. Dhe Astrid Fadilin. Pastaj, kjo mbetet optional apo do të trashë? Jo, kjo është gjithmonë të hënë. Biokozmetika, do të jepet. Sepse është shumë interesante nga që biokozmetika ka recetat saktuara dhe nuk duam të shkëpusim. Vishmërin, do tjetë pa tjetër, një mask me argjil jeshil, shumë dhe rezan. Pas taj, këtu është mbyllja e programit. Mbyllja e programit. Êshtë një flet vetëm, një flet ku shkruhet mbyllja e programit. Duhet të themi këtë. Besoj, e kuptoni se sa të përgatit. Mbyllja e programit. Kede i një, po nuk i ke kushtuar shumë rëndësish, kalimi. Kalimi, po pra, po, është një flet tjetë. Po bërë shumë përshtyve kjo fjallat, më thënë këtë ditë një puqërat. Urdo? Puqërat. Akne, da, dhe të blutëm. Po jo, aknet janë tjetër gjë dhe puqërat janë tjetër gjë. O? Po. Ora 7:19. Por më tepër, në shkruaj. Unë të themë të kalim të titujt kërësorët gazetave.